Mbrëmë, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion, do ju prezantoj me njëri që e dua fort, e dua shumë, dhe jam e sigur që kushdo e shikon e do, Luar Ramën, për shkak se është i mirë, për shkak se është profesional, për shkak se është njëri e zakonshëm, shkrimtare, kanë shkruar në titra, po je ambasador, je gjithmonë ambasador, je një tregusi Ciceroni më i mirë i Parisit. Nuk mund po të tregosh ti dikujt Parisin, ai e do për jetë. Jam i dashuruar me Parisin, në fakt, Ti e sepse Parisi bën për mua. 30 vjet. 30 vjet në Paris? 30 vjet në Paris, kështu që nga 91-shi edhe deri sot vazhdoj jetën Së të kam në pyetur asnjëherë dhe unë nuk e di këtë fakt. Ti ishe ambasador në Paris, në vitet? Paris. Shiko, unë kam shkuar film pas rrëzimit shtatorës Emberogjës. Kam shkuar në Paris, edhe aty nuk ishte ambasador, ishte i ngarkuar me punë. Qëndrova deri në 93-shin. Në 93-shin Berisha i hoqi të gjithë, kështu që edhe unë. Pastaj unë kam punuar me revistë, u angazhova me një film të Liria Beges, Larg Barbarëve, kështu që Pa. u riktheva në kinematografinë e dikushme që kisha Cilës i bërë përkisje? në Shqipëri, dhe më thonë, unë punova në kinostudio gati 14 vjetë me skenarët e filmave e tjerë. 14 vjetë të kino studio në Shqipërinë e Po, Re? po, kështu që unë kam filluar në kino studio në 75, kështu që ishe një eksperiencë. Luan, ti nuk ke mosh, po të të shikosh, e di këtë, besoj ta thonë, që s'ke asë një lidhje me, s'ke shifra, po të të shofësh. Po, duket shumë e vjetër kështu si epok, po. Kështu që në 91-shin, deri në 93-shin, kam punuar si përfaqësues si i Shqipërisë në Francë, po kështu isha përfaqësues edhe në Komitetin Evropian. Ishin fillimet e para të Shqipërisë që merrte kontakte me Komitetin Evropian në Bruxelles, po kështu edhe isha interlokutori i Shqipërisë me Këshillin e Evropës. Kështu që në atë kohë erdhi edhe Berisha atëherë që bëri një takim me Mitterrandin. Kështu që ishte një eksperiencë e shkurtër në atë kohë. Kjo eksperiencë pastaj unë qëndrova në Paris, u angazhova me filmin e Lirie Beges, pastaj u angazhova si redaktor për Ballkanin dhe veçanërisht për Shqipërinë në Kurier International, një revistë prestigjioze shumë e dëgjuar në botë. Mirë po ishte koha e ngjarjeve të mëdha politike në Shqipëri, në 96-ta, Kishte interes, do më thamë, për lajmën. Zgjedhjet, shumë interes, ishte 97-ta, në më vonë erdhi 98-ta, atje, kështu që ishte një ngërçi i madh i Shqipërisë, ai për shteti që urxua, që ra Shqipëria në një kafshë. Si e shpjegoi atëherë Shqipërinë kur të pyesnin? Si e tregonte? Po, ishte problemi që ishte gjithë kjo ishte lidhur me liderin politik. Nuk ishte aq me popullin, por ishte lideri politik që krijoi këtë përplasje të madhe, këtë Shqipëri kaotike, këtë Shqipëri në vllavrasje, veriu, jugu, etj. Kështu që në Francë, po, jo vetëm në Francë, po, në Itali, po të shikosh kronikat e atyre viteve në Angli, në Gjermani, etj. Shqipëria ishte në qendër të vëmendjes, sepse ishte një fenomen i çuditshëm që ndodhte, ndryshe për shembull, siç kishin ndodhur ndryshimet politike në Lindje, në Çekoslovaki ishte Havel ai që do më thënë, ndryshimet kaluan shumë butë, me njerë u zëvëndësuan në regjimet politike, por në Shqipëri ishte tepër e vështirë. Ishte në përmjet Kalashnikovit e tjerë, kështu që unë erda, isha në Paris, më kërkuan që të bësh ambasador, pranova, kështu që Ishte filloi Nano, qeveria Nano që ishin të majtët në Të pushtet. majtët. Kështu që filloi një kohë mjaftë interesante, me zhvillime interesante, ishte 98-a, 98-a shumë e rrezikshme, po kështu. Edhe mbaj mend që atëherë Franca, po jo vetëm Franca, Amerika dhe gjithë Evropa ishin të interesuar të mos ndodhin këto ngërçje të mëdha politike që ndodhin në 98-a, ishte e tmerrshme. Kështu që ishte një përkaje e menjëhershme që Perëndimi i dha qeverisë së Socialiste. majtë. Pastaj erdhi 99-a, ishte lufta e Kosovës, ishte Rambujeja, ishte konferenca Kleber, kështu që ishte një periudhë mjaft të ngjeshur me evente politike, diplomatike, ishte grupi i kontaktit që ishte në Paris, ishin kontaktet e mëdha, vizitat e presidentit Mejdanit, kryeministrit Nano, të ministrit të punëve të jashtme,
Pascal Milo. Kështu që ishte një aktivitet mjaft i dëndur diplomatik, politik. Kan kaluar shumë edhe kulturë. Po, dhe pse sa në Francë kalonte gjithçka me mend atë. Sepse... që nga Rambouilletja për Kosovën, që nga ngjarjet tona. Po sepse Franca gjithçka ishte aty. Sepse Franca pati një ndryshim në politikën e saj përballë lidhur me çështjen e Kosovës dhe të Shqipërisë gjithashtu. Ishte një mbështetje shumë e madhe. Domethënë vendimi i Shirakut që të hyjë në koalicion për të për t'i treguar vendin Miloševićit e kuptonë dhe për të mbrojtur Kosovën ishte një vendim shumë i madh. Këtë gjë ndoshta në kohën e Mitterrandit ai nuk do ta bënte këtë gjë. Por Shiraku e mori këtë vendim sepse vërtet ishte një ngjarje e jashtëzakonshme, ishin ato karvanet e refugjatëve kosovarë që vinin drejt Shqipërisë. Unë kam ardhur atëherë me kryeministrin Jospin në Tiranë, kemi qenë me helikoptere dhe në për këto kampet e refugjatëve të Kosovës, ishte një vizitë mjaft interesante, e ju prek shumë nga kjo gjendje. Kështu që në atë kohë, madje ishte dhe ideja që të ngrihesh një qendër e kulturës franceze në Tiranë, ishte godinë e ish lidhjes së shkrimtarëve. Mirë po, ne shqiptarët si që jemi, kuptojmë nga njerëz, zihemi, jo është imja, jo është jotja. Kështu që ata kishin nxjerrë edhe një buxhet për 5 milion frangash në atë kohë. Që ta kthenin lidhjen e qendrës. Sa të fillonte, kupton kjo qendër. Kush e prishi? Kulturës vetëm ne shqiptarët, sepse thonë jo, kjo është pronë e këtij, kjo është pronë e kësaj. Kështu që u doj ai fond që qeveria franceze nxori për qendrën e kulturës franceze në Shqipëri, i shkoi Kroacisë. Kështu që besoj ke qenë dëshmitar shpesh herë kur fondet që vinin për ne. Eksakt. Kam qenë edhe me ministra të tjerë këtu në Shqipëri që kam ardhur, e kupton, për misione diplomatike, por shpesh ishim ne ata fajtorët e mëdhenj për të mos esur gjërat mbarë. Ti je njëri diskret, nuk të pëlqen të flasësh dhe të tregosh, edhe pse ti ke parë gjitha. Që nga Mitterrandi, Shiraku, Jospini, për të mos folë për Nano, Berisha, Rama. Rama ne ke njohur në Paris, kur ishte jetonte jashtë politikës? E kam njohur, kemi ndonjë bashkë. Për të se ti ke punuar me Begen pa tjetër? Po, sigurisht a i ishte mik i afërt i familjes. Po kështu unë isha shumë mik me Liri Begen. Dhe më thënë, i shikoja pikturët e ti, kam qënë në ekspozitët e ti. Ma dhe edhe kam shkruar. Ka pasur ekspozit në atë kohë në Paris? Po, madje unë ndërgova një... Po, sepse, disi shkruar ideja që Rama jeton të ke këmbët e një ure, këshu me ndojnë njerëzit. Po, jo, këto janë e imaginatën, në fakte. Jeton të aty edhe gati-gati me ndojnë që kërkon të... Jo, i ka apur ekspozitën në vënde mjafti interesante, si që ishte në një qëndër mjafti interesante që ishte mu ku ishte shpje Victor Hugo's. Ma ke të reguar, e di, ma ke të reguar shpinë e Viktor Hugo. Dhe ekspozita e ti ishte paravente, që është, ishte një ekspozit shumë e mirë. Unë bëra një shkrim, atërë më duke ti, në base në tek Gazeta Koha jonë, edhe u që ditat nesme, sepse redaktori e kishë ndryshuar titullin, se unë e lidhje me Paolo Uccello, një piktori madhi i 1500-ës, edhe thoja... nga Paolo Uccello, ke ndikimi i Paolo Uccellos të paravendet e Ramës, dhe redaktoria kishtë të dhënë Rama pushton Parisin. Isha... Unë skandalizova, si ka mund si mund të pushtohet Parisi, e këtë nga një piktor që ishë një eksperiencë e pare. Që nga Tirana, Parisin duke t'i pushtushëm. Ishe që unë që dita, dhe gjithmonë beja kujdes, gjithmonë kërkoja kur dërgoja shkrimet e mija. Dhe aman, mos më ndryshoni këto tituj, sepse tituj bombastik janë, e kujtojmë se i kemi shkruar ne kështë. Fakt, nuk ishe vërtet. Jo, a i ishte interesuar në jetën intelektuale, kuptojnë, kishe kontakte, ishte një njeri me një vizion perëndimor, pavarësisht problemet tjere që mund të ketë pasur me politikanë shqiptarë, ato nuk i di, po kjo ishte e vërteta. Nuk jeton të ajin në këmë të urës, kush mund të imaginoj, këpëton një piktor, ja. Një piktor, si... Pra ishte, Rama ishte piktor në atë kohë në Paris, dhe pasi Befa sfutët rastësisht në politikë, bëhet kryetari bashkisë. Po, unë mbaj mend, atëherë erdhi Nano në Paris, bërë një vizitë zyrtare, takoj, edhe kur iku i tha, kam dëshirë që të vish
si ministër i kulturës. Mbaj mend që unë kam çuar edhe në aeroport me makinë. Në kohën që Rama do lindte Parisin për gjithmonë? Po. E bukur, interesante kjo. Ati vdiq babai Kristaq Rama, edhe e kam shoqëruar madje i dhash edhe një kollaro se do të shkonte direkt në varim i shkreti. Në rikeq. Edhe kështu që jo, kemi pas marrëdhënie interesante. Marrëdhënie që nuk i kemi tani, e kupton? Po, tani shumë njerëz thonë s'ka marrëdhënie me Ramën, por Rama është njëri tjetër. Kjo nuk ka asnjë dyshim. Është politika. Politikisht është shtuar politikës menaxhimit shtetit. Por ditën që ai po kthehej në Shqipëri përgjithmonë, me sa duket, ju shoqëruat në aeroport. Po, po. Shkonte për varimin e babait të tij. Dhe pasaj s'u kthye më, ai u bë ministri i kulturës. Jo, u bë edhe pati esurinë vet. Në fakt mbaj mend që kur ishte kryetar bashkie, filloi atë fushatën e madhe të prishjes së Buzlanës të gjithë ndërtesave. Edhe më pëlqeu si veprim i tij. Ishte një kurajë shumë e madhe, sepse atëherë sulmuan e bën etj. Edhe unë bërë një shkrim, Baroni Hausmann zbarkon në Shqipëri. Baroni Hausmann ishte një prefekt i Parisit, i cili vendosi bashkë me perandorin francez, nipin Napoleonit III, domethënë nipin e Napoleonit, i tha, ja ku është harta Parisit. Parisi ishte gjithë rrugë qore, pa trotuare, pa bulevardet të mëdhaja. Dhe i tha, ne do të bëjmë Parisin kështu. Edhe ai i mbështeti, e me gjithë se baronin e sulmuan shumë, kupton, e trejtonin këshu që ti vjedh fondet e tjere tjere, e një i njëti fenomen, dhe përndaj edhe unë e bëra këtë shkrim. Këshu që në basa se kohë nuk jemi të kohë. Në fakt, jemi takuar bashkë në një ekspozitë të Ramës, por Ramës kryeministër, më pas. Po, ishte një ekspozitë. Ishte ko... Bashkë me Bujar Lusë. Bujar Lusë, po. Ishte ekspozitë interesante. Në më thënë, gjërat pozitive duhet të thënë, e kuptonë. Pa mërësishtë. Japësh Cezarit atë që i mërëtonë. Japësh Cezarit. Ka qënë në Anri Sala, një tjetër shkëlqimi ma shqiptarë në Paris, dhe pastaj, po, aty ishte në fillesat e veta. Sigurisht. Dhe bashkë shu imi takuar të shqiptarë të sukseshëm, dërsa ekspozonin në një mini, dhe ju keni qenë gjithmonë shumë i gatshëm, pa besueshmërisht i gatshëm për të treguar për të tjerët. Po sepse unë dëshiroj shumë artin, dëshiroj pikturën, shkruaj për pikturën, kam shkruar edhe një libër ese për ballë tablos, ku kam shkrimet shumë të piktorëve shqiptarë që kanë ekspozuar në Paris. Ja, këtë mbaj më prapë, më njohët atëherë në një duke ecur në Paris, unë Parisin e njoh prej teje. Faleminderit, dhe nuk ka fare kuptim, po të shkoj në Paris dhe të mos jesh, dhe të mos tregosh një gjë. Dhe më tregove një vend të këtu ka ekspozuar Filani, që unë se njëja, ishte Adrian Çena. Po, exakt, kemi qenë afer Flamarionit. Afer Flamarionit? Atje ku ju erdhët për të bërë një intervjistë të gjatë. Më tregove dhe unë si undava më Çenës, pastaj. Ishte piktor shumë i mirë. Shumë i mirë, i jashtë sekundisht i mirë. Nuk e di, nuk ka ardhur më në Paris që të ekspozoj. Po, s'ka ardhur më, sepse ka ndryshuar vëndet tani ku ekspozon, por i jashtë. Është i sukseshëm. E kam një orë zajte, Omer Kaleshin, e kam një orë. A, Omeri ishte një kapitull në vete për mua, për edhe për juve, sepse ju ratë në dëshuri me pikturën e ti, ju keni... Edhe me personin, Omerin, vetë. Personin, me gjithë shka, jeshtë zakon. Se diçka ujnore në këtë portretin e ti, në mirësin e ti, në vështrimin e ti. Me Omerin jam njohur që në 91-in, madje kur u largova nga ambasadën në 93-in, lash aty dy tablot mëdhajat Omerit, ishin barinj. Ishe shumë interesante, se sa ju jenë ambasad, ndeshëshe me dy barin të Omer Kaleshi, ishë në tablohë. Janë ma atje? Aty janë, gjithmonë. Pastaj, shëkjerie jonë ka vazhduar deri momentet e fundit. Si që e restoranti ku rinit të gjithmonë Omeri në Paris, restorant turk, më duket? Ishe një restorant maroken, mirë po së fundi, ishte Le Canon de Gobelin, ishte ajo kafeneje që ishte mund sep Sadilje, dhe ishte interesante, sepse aty një piktor i shquar francez kishte një tavolinë edhe kishte emrin e tij, dhe ajo ishte tavolinë e tij. Edhe pronari, nga që e pëlqente Omerin, i tha, këte tutje,
kjo tavolinë do të jetë tavolina e Omerit. Dhe aty është shënuar Omer. Awesome. Dhe Omeri... E po, aty do pim kafen, kur të vjerës po, tjetër, të vini, pa Omerin. Dhe Omeri kishte kënaqësinë të tifton të miqtë të ti, pikërisht në këtë tavolinë që ishte me emrin e ti. Asa e bukur. Omer Kaleshi i jashtëzakonshëm, unë kam bërë dy intervista, sa i te, dhe unë nuk... Ti nuk mund t'i njohësh disa njerëz pa t'i treguar bukur. Mbasi dikush t'i tregon, shkon e një vetë. Dhe kjo ishte mënyra se si unë e njohë Omerin. Në Paris, studion e ti, pasta e erë, akur erë diktu, bëm një intervistu afer, në studio Rira, një buri paqt, po kaq i dashur, kaq i me forcë të brëndshme, dhe kjo është libri i ri për Omerin? Po, është një libri që është botuar para një libri tjetër që ne prezentuam. Ba. Tek Bektashint. Që ishte libri i fundit edhe që ai e donte shumë dhe kur unë ja çova në spital, e mbante atje te krevati vet sepse thoshte ky është libri im, domethënë që. Dishin në spital në ai. Jo, ai domethënë u smur, pati një hemoragji cerebrale, isha unë që e gjeta të shtrirë në tokë mbas 2 ditë gjysmë. Ai kishte rënë. Kishte mbijetuar 2 ditë. Kishte mbijetuar, kishte. Jashtëzakonshëm. Dhe e qovën në spital, nga spitali e qovën të nesme në një klinik, atje filluan të trajtojnë në moragjin e ti, i mori këmbën, krahun, dhe nuk kante, dhe atërë unë gjithmonë e ushje si fëmi, edhe këtë lukë për filanin, për këtë. Dhe më dhe ishe një gjë shumë interesante, sepse doje që të ushje, që të mbajesh. A i do në të qkonë të endjevë që... Ishte fundi. Sepse e kapi dhe Covidi. Ishte e aji episodi famshë me Baba Mondi në kupton që i vugridori në balë dhe i bëri një urat dhe aji u habite, kupton. U gjënë në një bot mistike dhe aty pash një njeri që është në prak të vdekjes edhe kthehet. Pse, sepse nuk e di pat në atë... I nuk e di këtë, nuk pa ke treguar. Në nënë, kur... A ju së murë nga Covidi në Paris. Unë e bajmë në të moment, më të regove që Omeri është në spital. Baba Mondi, më merë në telefon, thotë që unë kam arë në Paris, duhet patetet të shofë Omeri. Se kishë një lidhje interesante, me qënë se Omeri bënde dervishët. Kishë një kënajsi për dervishët. Kishë marë pjesë në javët, në javët në Naimiane, dhe më thënë në maj bësh, u bënë disë tre aktivitete. Omeri ishte Bektashivet? Po. Dhe... Baba Mondi më thotë, unë ka marrë, duhet dhe shofë pa tjetë. I thashë, unë është Covid, nuk të lejonë. Bëjtë pa mundër. Edhe unë bisedova me ata të spitalit. Erdi, shkuam të dy. Edhe Baba Mondi vuri dorë në valë. A i ishte këshu imbaruar. Unë thoja, do vdesë sot, do vdesë nesër. Dhe a i hapi sytë edhe kur pa Baba Mondi, nuk e di qëfar ndodhi të kënë njëri. Po ajo urat që a i për i bënde, si kërë e zjoj me vdekja. Edhe basa saj, filloj u përmirësua, filloj të esë nga një qikë, një shkope. Edhe pasaj u transfer, po. Nga një është mistika, është qudiqme. Edhe këto janë fenomene që ndodhin. Kë njerëzit që kanë një shok psikologik të më. Por pasaj se doli, e në dytë, Covid-i ishte bërë të vetëm. A i donë të qkonë të në shumë, u përpoqa që ta... qoni në Stambon, e quam në Stambon, që ditën e nesme ishte e rrethuar me njerëzit e ti, ishte i lumtur, edhe gjithmonë flisim në telefon, po me kamera, edhe ishte shumë i lumtur. Nuk jetoj gjatë, një 20 ditë dhe e vdikë. Me një fjalë, ja realizova atë, që a i të shkonte në Stambon dhe të disë dhe u varos pranë barëve të prindëve ti. Sepse printë dhe ti ishin në varësën në Stambol. Dhe bëm edhe një omaj në Paris, në Maison d'Albani. Organizova një bashkë me ta një... Vendosëm tablot e Omerit, tablot që mi ka dhuruar mua. Dhe erdhen shumë personitete franceze, miqtë ti, folën shumë, me poezi, me... Sepse ishin shumë që donin dhe e njinin. Qëfar u bëm e tablot e ti? Ku shku? Sepse a i këte kështë merak shumë ma? Ishte familje e ti që erdi, mori tablot, bashkë me ambasadën turke, dhe janë dhe në shtetit turk. Të gjitha tablot e ti? Një pjesë. Ndërsa a i ka tablot që ka në galerin e ti, se ka një galeriste në Stambol. Pa. Aty du t'jen një 80 tablot në... Më thënë ka një ashtu. Sepse nga fundi a i filloj të dëshiron të shpërndan të fëmijet, në 3 atë dhe që i përkiste. Po,
Ai, do më thënë, hapi një ekspozitë së pari tek një galeri, që quhet Galeri Amerika, Amerika, gjithmonë me atë idenë e epokës Amerike. Dhe kjo hap në një salë të përheshme, sa i donte që pikturat ishin gjithmonë të varura, nuk donte të mbanin nëpër depa. Dhe kjo hap në Universitetin Iliria në Prishtinë. Pas kësaj e bëri ke Universitetin Nën Tereza. Të njëjtën gjë, Amerikë. Dhe pas kësaj e bëri ke Bektashit. Erdhi ke kemi qenë bashk, organizuam, sollëm tablot, u bë një ceremoni, erdha edhe unë atje, folëm atje edhe shumë personalitete të tjera. Dhe pas kësaj bëm një vizitë bashkë në Tiranë. Dhe ai donte që të jepte Tiranës, ishte do të restaurosh qendra e kulturës, ajo e piramidës. Takuam kryetarin e bashkisë këtu, e priti shumë mirë velien, edhe ram dakord që një 30 piktura ai do të sillte këtu. Mbas kësaj ndodhi Covidi, punimet e restaurimit të kësaj piramidë u zgjatën. A i më pyes të gjithmonë, kupton, lidhë me këtë, se donte që t'i silte, edhe ngelën, kështu që pikturat shkuan në Turqi. Dhe më dhe nuk i kemë. Është humbje. Po në Galerinë Kombëtare nuk ka një, 2-3 tabloka. Ka, por dhe e kështë shumë e rakë, që në Galerinë Kombëtare ka, thoshtë, po i fusin aty në Bodrume. Po, exact. Nuk i ka, nuk i ekspozojnë. Uro që tani të mund të dalin, e galeria është në riparim. Ne jemi një vend në konstruksion të vazhdushëm, po kur gjëra të marrin vlerën e vet, Omeri do jetë gjithmonë aty. Exact. Shqiptari me treat dhe, se ç'ishte. Unë i mbaj mend madje në kam qenë në Paris kur filloi kjo. Ai po bëri këtë ciklin erotik të frutave, si trupi i gruas, do të mbaj mend. Është interesante se janë madje un kam edhe një tablo që janë është një dard dhe ka vithet e një grua, kupton? Po është shumë e bukur. Domethënë i pëlqente të bënte erotika me është një dard aty shumë e bukur, një tjetër që është në ngjyrë jeshile, e mrekullueshme dhe është tamam një si të jetë një shumë e bukur. Si të jetë një sa të bukura. Një ingres, po i parë në një tregtim tjetër. Aty ka vetëm fruta. Po. Gjithmonë më kujtohet kur e po. Pyetja, pse s'kam vesh? Njerëzit e tu, nuk e di. Sa e bukur, gjithçka. A i përdojt e okrën, të zezën, të bardhën shumë. Se aroja, në të kohë, erën e parë që erëdha në Paris, do të mëdhuron të një piktur, por nuk pa jefte se ishte pa kornis. Dhe është jo, pa kornis është zhveshur, nuk mund të kesh asë gjë pa kornis. Exacte, dhe nuk i jefte pikturat pa kornis. Por unë tani e kam, dhe më tha, kur të vinë në Tiranë, do t'i kaloj një lak pikturës, por nuk u bë asë njerë. Dhe tani këtë, kam frikë mos t'a prek. Kam frikë mos t'a prek, sepse ajo është piktura e Omer Kaleshit. Një njeri i jashtëzakonshëm, që prej që është gjithmonë, është përgjithmonë, asnjë gjë nuk ikën. Ngelet, madje më kujtohet në era fundit që isha në Paris, kishim prerë pemët aty ke bulevardi përballë, ai kishte kthyer gjithë në art, gjithatë dalje në bulevard. Një ditë ai më thot, hajde një çik me mua, më thot, dhe më çon tek një trung i preja. Dhe i kam bërë një fotografi dhe ajo fotografi është kudo, sepse është e vetmja që ai është ulur pranë trungut edhe është duke parë atë gropën e zezë. Edhe aty ai kishte menduar që si mund të shfaqet një kokë femre, një kokë gruaje, një kokë. Edhe atëherë filloi serinë e kokave me trungje. Bërë një seri të gjatë, hapëm një ekspozitë, unë angazhovëm me Bashkinë e Parisit 13, u hapë një ekspozitë shumë e madhe, me disa salone, dhe ishte pikrisht koha e kokave në trungje dhe kokave në shporta. Pëlqente kokën, sepse ai e ndante, madje kur kishte takuar një nga piktorët e mëdhenj, sepse ai ka ekspozuar në ekspozitat pariziane të viteve 70, dhe takoi një piktor të madh që i kishte quar Abedin Dino, e kishte quar atje, miku i tij, shqiptar o turk, dhe i me bënin Paris,
sepse kur kishte shkuar në Paris për të parë, gjë e parë që kishte kërkuar takonte Abedin Dino. Abedin Dino ishte një piktor me emër, kishte punuar me Picasso, me Matisse. Kishte punuar në një atelier me Picasso. Në një atelier me Picasso. Po. Dhe ishte një personalitet i madh. Shkruante poezi, ishte kritik arti, ishte një njeri vënë pikturë të mrekullueshme. Dhe si të thuash, kjo ishte një eksperiencë mjaft interesante e Homerit me trungjet, me kokat, me... Edhe një piktore i madh francez i kishte thënë, pse që janë këto kokat prera? Përse kjo? Edhe Homeri tha, nuk janë kokat prera, është thjesht koka. Unë kam marrë këtë, nuk më intereson trupi. Pse? Sepse koka është ajo që e njeriu që flet. Përmes kokës, përmes syve, edhe kur syt janë të mbyllur thoshte, ato vështrojnë. Ja, ne flasim dhe u mendoj sytë e Homerit, që picëronin kështu ka me një gëzim fëmije, nuk ishte sy të gëzuar, më thonë ato vetullat që... Kjo është vërtet. Dhe shumë... A i thoshte, unë jam martuar me pikturën, thoshte, është dashura ime. Përndaj dhe nuk është martuar, sepse ta unë doja dedikoj jetën pikturës. Dhe ja dedikoj, të gjithë jetën e dedikoj pikturës. Dhe ju keni qenë shumë i lidhur me të njëri, unë nuk kisha asnjë mundësi të takoja Homerin pa ju, si kundër shumë gjëra në Paris, po vërtet, ju keni qenë njëri shumë i rëndësishëm pik referimi për shqiptarët e Parisit. Më thënë, flasë për shqiptarët e njohur, më flasë për shqiptarët që duhet të njihen. Gjithmonë keni folur, keni trupur invamulën, nuk është kollaj të vi nga Parisi deri këtu në një vend që mendon se Parisi pushtohet, domethënë. Po, ishte. Nuk është kollaj. Inva kur erdhi ishte e vetme, e kupton. Domethënë nga të parët njerëz që ka takuar ka qenë familja ime, gruaja ime. Kështu që kemi një histori të jashtëzakonshme, ne kemi ndjekur Inva nëpër deri në La Scala, deri në Arena di Verona, kemi qenë bashkë me të, në svitën e saj kemi fjetur, kështu që kemi qenë shumë miq, dhe si thuash, unë e kam ndjekur gjithë ecurinë e saj operistike, kam shkruar, kam botuar dhe një libër për Invën, gjithë itinerarin e tij e saj artistik. Përveç Andante con anima. Andante con anima. Ky është Inva Mula, Andante con anima. Andante con anima. Andante con anima. Angelin Prelosa, gjithashtu një tjetër shqiptar i madh. Do thon shqiptar. Iku në barkun e nënës, iku që këtu. Po, me Angelinin kemi qenë bashkë me Jusuf Rionin, kemi qenë në një konferencë për Kosovën në Aix-en-Provence. Angelini ishte mjaft simpatik, një njeri thjesht. Mbaj mend kur do ta prezantonin me Kadaren. Dhe ky takim u bën në Basti. Në një kafenet Bastijës, ishte herë parë që Kadareja do të takonte Angelinin. Kadareja ka shkruar shumë bukur. Edhe shumë e bukur. Edhe kemi qenë bashkë me Izet Surin. Ai ishte një kostumograf. Mjaft interesant dhe Izeti. Ishte tip bohemi. Edhe ai kishte edhe një shoqat atëherë të shqiptarëve. Edhe një shoqat që dha koncerte, kupton, ku erdhi im. Lajmëtari e ngjyve. Ka ardhur Çashku, ka ardhur Nora Çashku me piano e im, etj. Etj. Ndërsa me Prelocën, nga i takim e i u entuziasmu më shumë Kadareja dhe shkroj këtë kushëriri e ngjyve. Kushëriri e ngjyve, po, se është lajmëtari, është shumë e bukur. Kushëriri e ngjyve. Është një titull mjaft i gjetur, mjaft i bukur, po është jeta e tij ishte shumë interesante. Ai erdhi në Shqipëri, e quan me helikopter, më tregonte Prelocaj, shkuam me helikopter në Malsi, në Vermosh, edhe shikoj nga helikopteri, po e ulesh, edhe pasha të vënde, kupton, ku ishte djepi ime, kupton, sepse aji në në ti ishte... Ato lotët, të i ishte shtatë zënë, kuriku. Edhe kur hyra atje në kultha, dhe pash fotografin time, nuk arrija të besoja. Si ka mundësi që në këtë kull të jetë fotografi e ime atje. Ishte një moment shumë prekës. Preloca e është shumë i dashuruar me Shqipërinë, a i është shumë i angazhuar, sepse ka një trup të mrekullueshëm, është një nga koreografët më të mëdhenj, është me emër në gjithë botën. Agendën e tij e ka të mbushur edhe aktualisht po jep shfaqje në Bordeaux. Në Bordeaux është tani. Unë kam pasur fatin ta intervistoj në Paris, shumë shkurt para shfaqjes, po gjithashtu syt, se syt i vëre njeriu, mënyra se si shkëlqejnë syt kur flet, dhe ato pak shqipen e bukur
të veriut, dhe po shumë pak, aq pak sa. Unë shkoj edhe ke shpia e prindrëve të ti, ma dhe kam qenë edhe me gruan e Prelosi, ajo donë të të bëndë një film për historinë, një film dokumentar, sa ajo është kineaste, një grua e mrekullueshme, kanë dy fëmijë, dy vajza, edhe si thua një familje shumë e thjeshtë. Edhe kam qenë edhe në ceremoninë që Jacques Langu organizoi për t'i dhënë një titull të madh. Edhe Jacques Langu tha: "Falenderojmë Amerikën që e vënoi vizën amerikane për familjen Prelose që ngelën këtu." Çfarë ndodhi? Ata ishin në një kamp në Jugosllavi, pastaj erdhën në Francë, u vendosën në një periferi të Parisit, në Susianbri, dhe edhe po prisnin. Donin vizës në Amerikë, donin në Amerikë, kishin njerëz. Kishin njerëzit e tyre. Vizat po vinte, ata s'dinin çfarë të bënin, e kupton, ishin në një shtëpi kështu, pa asgjë. Filluan blen jo një lavatriçe, një frigorifer, një gjë. Çfarë do bëjmë fëmijët, duhet të shkojnë në shkollë. Edhe, kështu që kur erdhi viza, ishte vonë. Ai ishin instaluar, ishte vonë. Kështu që tani ai përket Francës. Edhe Jacques Lang tha: "E falenderojmë Amerikën që vënoi vizën për Loca." Jo, Parisi ka gjëra mjaft interesante të historisë shqiptare. Kemë Recep Mitrovicën, për shkakun që ishte një aktor i mrekullueshëm. Recep Mitrovica është nipi i Recep Mitrovicës, që ka qenë kryeminist në kohën e luftës. Ka qenë ministri i arsimit, një njeri me shumë bagazh, por që ishte në kohën e kolaboracionit. Dhe Recepin kam takuar, ka qenë nga të parët që kam takuar, jepte një shfaqje në teatrin Gerard Philip, edhe ai më maniti, e kupton, me lojën e tij. Ishte, pasaj shkoi në Komedinë Franceze, ishte pensioner quaj, domethënë ishte përreshëm. Si aktor, ishte gigant, ishte i fuqishëm. Ai kur hypte në skenë, ishte transformoi komplet, ishte tjetër njeri. Ti nuk e besoje që ai njeri i brisht, që fliste me 20 të ullët, edhe delikat, të bëhesh, do më thënë, një qënje që gjithë energji. Bëj mëndë një skenë në teatrë, në teatrin Odeon, jepte një shfaqje me vargjët Viktor Hugo's, i jashtë zakonshëm, ishte një, do më thënë, aji njëri i vogël, me trup vogël, bëhesh një gigant. Por aji pati një problem në shëndetësor, u tërhoqë sa kohë nga skena, iku nga akademia. Unë kam lexuar shumë shkrime për të, në kohën që punonte me Antoine Vitez, një nga gjigantët e teatrit francez, por aktualisht vazhdon, po jo me atë ritëm, dhe ai mbahesh, si thua, e ardhmja e teatrit francez. E ardhmja e teatrit francez. Recep Mitrovica. Jeton? Po. Nuk punon më, nuk është. Në moshën 55 vjeqare. Po, 55 vjeqare. Shiri? Po, jeri. Po, dhe ka ikur nga skena, ndërko? Nuk është aji që ka qënë, këpëton që ishte një gjigandi skenës franceze. Recep Mitrovica. E shuditshme, herë pas tjere njërës dhe që nuk janë në komunikimi publik, pyetja është aje tonë. Unë kam qënë edhe në shpine, aji kishe nën franceze, dhe baba shqiptar. Nuk fliste shqip. Ai vetë nuk fliste shqip. Nuk fliste shqip. Kishte dëshirë të dëgjonte shqipen, po nuk është. Dërsa baba i tij fliste shqip, edhe një shqip të kulluar. Kam qenë, kam parë albumet fotografike të familjes së tij, shumë interesante. Po ata ngelën në kohën e luftës, kështu që nuk u kthyen. Ai u martua me një franceze jati, edhe lindën fëmijët. Janë francez, po ti je shqiptar, të cilët kanë që i ke të reguar, pastaj, që i ke të reguar, i ke ndarë me ne këtu. Po, ka plotë shqiptarë. Pa fund. Sëpse këtu ke qënë ti, ke qënë ambasadori më i mirë i Shqipërisë atje. Në kohën e viteve 97-2001, pastaj kur kam qënë dhe në UNESCO, këshu që organizonim shumë aktivitete artistike, me qarë ishin artist që janë instaluar shumë artist në shqiptar, violinist, pianist, aktor, Genti Kame, që është aktor atje, edhe të tjerë, ka shumë. Një ditë takova një kosovare, afër ditë, de Loren, edhe ishte interesante, sepse ajo interesohesh për të sjellë Gerard Depardieu në Shqipëri për të bërë një film, se i ka qenë Gerard Depardieu këtu, por
do të bënin një film, kështu që ajo drejton një shtëpi teatri, kështu që ka shqiptar që... Se interesante, drejton shtëpi teatri, dhe është këto nivele, që mund të sjellin... Ke vlezit vardar atje me teatrot parisiane, shumë të suksesshëm. Dhe Kosovës të? Jo, këta janë nga shqiptarët e Maqedonisë të vendosin në Bruxelles, nga Bruxelles kanë ardhur në Paris. Ai që është menaxher, Azizi, domethënë është e ka sjell gruan këtu, është martuar me një shqiptare nga Shkodër. Më duket mua apo ka pasur më shumë Shqipëri në Paris, në një lloj kohe, më shumë jetë kulturore, më shumë sikur tani nuk dëgjohet. Sikur është Kosova më në një tjetër nivel, më të mirë. Ka autor kosovar shumë të mirë, kjo është vërtet. Që janë më shumë dëgjohet për ta, më shumë flitet. Nga Shqipëria, nuk e di, ka një ngecje të përgjithshme. Pse ti ose mbas të thashë atë, mbas nuk është gjithmonë është. ka zgjidhje sismografi, kupton kështu. Tamam. Ka ulje dhe ngjitje të veta. Ndërkohë u te cili libër jeni tani sajti? Tani kam një roman, kam botuar një roman vjet si në këtë kohë, Konkubina e maleve. Është një histori interesante që zhvillohet në Malsinë e Veriut. Është një grua me një fëmijë që i vdes buri nga rufeja dhe që detyrohet sipas kanunit të martohet me vllajin e burit. Më pa ai është i martuar. Dhe zgjidhja ishte kjo, domethënë ose duhet të ikte dhe të lindë fëmijën, ose duhet ta pranonte këtë gjë, të bëhesh gruaja e dytë e tij. Ajo nuk mund ndahesh nga fëmija. Edhe pranoj. Edhe në fillim është ajo urrëtia dy femrave që kanë të njëjtin burr, do dajnë të njëjtin burr. Ai shkonte një natë ke njëra, një natë ke tjetra, kishin dhomat e tyre. Ishte kështu, ky është kanuni që ka qenë. Mirë po, vetë jeta, vështirësitë e jetës, klima, dëbora, këto, bënë që këto të dyja të afrohen. Dhe një dashuri e jashtëzakonshme. Dy gra që ndanin gjithçka mes tyre. Dhe kur njëra vdes, ngjarja fillon kur ato janë 82-84 vjeç, është drama më e madhe e kësaj tjetër, se kupton që ajo ka vdekur dhe do të shkojë patjetër nga Tirana, të shkojë në Veri që të shohë varrin e saj dhe të lutet për të. Ky është një roman që e shpëlqyer shumë, sepse Perëndimi ka një vizion tjetër. Për ne janë gjëra të zakonshme. Kjo është drejt. Vështrimi... Dhe kam një roman tjetër që e njëta shpi botu. Ti ke dhe frëngjisht? Apo e ke vetëm frëngjisht? Frëngjisht. Është një roman tjetër që botohet tani në fund të torit. Aktualisht kam baruar një roman tjetër. Është një paralele shtrigave të Salemit që ka ndodhë në Amerikë në 1670. Kështu që kam një libër në frëngjisht që e kam botuar mbi konsulatat franceze në Shqipëri gjatë nga shekulli 17 deri në shekullin 19. E kam kthyer në frëngjisht dhe do të botohet brenda nëndorit. Në Paris. Po. Është botuar libri Fëmia i bulevardit Stalin. Këtë të doja. Nga shtëpia botuese Onufri. E ke botuar këtu këtë. Kjo është shqip. Po, shqip, vetëm shqip. Jeti. Fëmia e bulevardit Stalin jeti. Po, një bashkëpunim mjaft interesant me shtëpinë botuese Onufri. Është janë kujtimet e mia të fëmijërisë. Unë jam bërgjysh, kam një nivçe të vogël, dhe thash... Sa vjeç është nivçja? Është 2 vjeç. Dhe thash, ky njeri, kur të rritet, duhet që ta njohë atë historin e gjyshit ti. Edhe shkrova kujtimet e fëmijërisë. Unë kam lindur në bulevardin Stalin, që quhesh atë kohë, dhe mi po, në bulevardin Stalin, që ishte ngjitur me sheshin Skënderbej, më vonë, sepse aty ishte Stalini. Aty ne luanim ke statuja e Stalinit. Më dhe ishim shumë afër, ishte 150-100 metra. Më tuti ishte statuja. Dhe janë këto kujtime, që shkonim, aty ishin ca shkallë këshu mermeri, dhe ishin bazamente, dhe aty rëshkisnim. Natën, në më dhe gjithmonë luanim rreth Stalinit. Mirë po, është gjithë ngjarjet politike, pasaj ndodhen rreth këti sheshi, rreth këti bulevadi, sepse aty ndodhë manifestimet e mëdhaja të kohës Çekoslovakisë, të kohës ardhja në bajmënd, ardhja me Quen Lajt, që kalojnë nga rruga Durësit atje. Qa boni njerëzit? Krushovi, që erdi dhe nga Komiteti Ekzekutiv, shkatrimi i Komiteti Ekzekutiv, që ishte në sheshin e Tiranës. Po janë dhe ngjarje personale, familjare.
sepse ne kishim njerëz të larguar në Amerikë, një të arratisur që ishte arratisur në Amerikë. Ne, familje ishe, ime ishe një familje komuniste. Baba ime ishte shtarak, nëna ime ishte laborante. Kështu që njerëzit në këtë lagje, që ishte Buz Bulevardi Stalin, ishte një mikrokozmë, ishte Shqipëria. Ishin nga rrethet nga më të ndryshme, të ardhurët vendosur atje. Kështu që ajo ishte Shqipëria asaj kohë, aty ishin ngjarjet politike. Dhe aty, këto janë të para të gjitha me sytë e një fëmije, 7 vjeçar, 10 vjeçar, 12 vjeçar. Dhe... E ke treguar pa ndryrë, do me thënë, me çfarë mendon tani? Jo. Kujtime? Vetëm kujtime. Vetëm kujtime. Kjo është e rëndësishme, të mos e... mbyll librin, kur erdha para disa vite që për të marrë një dokument në zyrat e bashkisë, do e një akt gjendje civile, dhe më tha mua, ajo, ku keni banuar ju? Thashë në Bulevardi Stalin. Si tha? A, më fali, tha. Se jere. Nga që jam këtu, e kupton, edhe ju thashë, më fali, thashë. Është zogu i parë. Dikur ka qenë Bulevardi Mussolini, e kupton? Imaginoni se... Historia ka kaluar aty duke lënë emrin e vetë, përkohshëm. Po. Është e bukur, Mussolini, Stalini, vëse zogu i parë. Ndërsa ti kishe ngelur tek familia jote, dhe Bulevardi Stalin. Po, aty... Më të janë shumë kujtimi interesante të familjisë, familjes... një kushurir jonë. A im silte gjithmonë, zdo djenë që vinte, se ne ishim familje erojt popullit, e kupton, se unë jam një pjalli Demit, dhe Tahir Demi vinte zdo djenë nga Elbasani, se ishte kryetari bashkisë Elbasanit, edhe kur vinte, do blinte gjithmonë një çokoladë të madhe me kokën e Deas. Edhe, a i nuk erdi më, edhe i thash më masë, po, kur do vi gjëngjit Tahiri? A, tha, nuk e di, nuk e di. Edhe nuk donë të të fliste, kupton, ajo i dhimte, kupton, kjo gjë, po. Imagino, do më në tek një fmi, unë e mora vesh më vonë, kupton, se dëgjova në radio, se si këta ishin pushkatuar, kyje dhe të tjerë. Jo, se nuk e kapa, kush ishte pushkatuar? Tahir Demi. Tahir Demi, po atërë Tahir Demi ishte pushkatuar në kohën e Hoxhës? Po, sigurisht. A, general? Po. A, okej. Jo, nuk ishte general, ishte një njeri që, më tënë, ishte kushurin me Ali Demit, ishte familje të afërta, i bëri luftën, ishte qam, dhe ishte një njeri me ideale dhe i, mi po si që ndodhi që, në Verogja i preu, kupton, me radhë. Por s'flite jema, s'thuaj. Njëri u që si dhe qokolata nuk të regoj. Po për Ali Demin, ke interesuar, ke shkruar, ke bërë? Kam bërë, kam bërë një libër. Kur? Dikur apo? Jo, jo, e kam bërë para... Qa lidi ke me të? Para 20 vjetësh. Unë jam, e kam daj, është vlaj i mamas time. O, shumë afer. Pa, pa, shumë. Je nipiti. Se interesant. Unë kam rritur një periud të gjatë dhe gjyshe, se unë kam qenë një... Një djelo shumë të razovat, që kam qenë shumë i quditëshëm, ishe shumë kryeshtarë. Edhe aty të regoj gjitha aventurët e fëmiris në këtë libër, dhe gjyshe më mori, më donë të shumë. Shikon të tek unë hijen e birit sajtë vrarë, sepse kur është vrarë a i që i thanë të roni vetë, ose i ratë fikët, dhe kjo ishte lajmi kur është vrarë Ali Demi. Ali Demi është vrarë... Në gjatë luftës, në 1923. I rrethuar në Kanin dhe është vrarë atje. Në? Kanin. A, është në Vlarë, është vrarë në Vlarë, po. Qështë të histori bashkë, di që më pëlqen që ju i tregoni historit, kjo është e bukur, sepse fatkesia e një brezi që s'di asgjë. Filon, pak nga pak, një oranca, po tani ka marë rrugët, unë dje desha një nën të re me një fëmijë të vogël e të rishte për i dore, këtu ke parasysh të bustin e Selam Usajt, që është shumë i bukur. Po, shumë i bukur. Shumë, tas drami ka bërë një... Po, aji ka bërë figura historike të mërë. Jërë se konshme. Dhe aji thotë, oma, kush është këtë buri? Një fshatarë, tha jo, dhe hetë. A shumë, interesant, që nuk njohen në zemja historike. Jo, fare, asë që. Po, shumë ndodhe dhe me këtë epistolari i Zaratës, këj libri. Êshtë një dit në gazetë, ledzova që Mark Ndoja, kur kishte qenë
në Zvërnec, i dënuar politik. Mark? Ndoja. Ndoja. I ka qenë sekretar i lidhjeve shkrimtarëve dhe artistëve, njëri me kur studimet në Itali, ishte një latinist, ishte një njëri idealist në atë kohë, ishte në vitet 50 ishte sekretar i lidhjes. Dhe arrestojnë, i bën një proces, e dënojnë, e çojnë në Zvërnec ku i kishte edhe të internuar të tjerë. Dhe atje ai se Zvërnec ka pasur të internuar. Po, ka pasur të internuar politik. Ku i kanë internuar atje? Po, atje ka qenë Bedris Pajiu, Spiro Gjoka, ka pasur shumë të burgosit. Te manastiri ndoshta? Aty, gjithu ke manastiri. Dhe ata vetëm ishin t'izoluar, ishin në ishull, ku kishte lepuj. Se ku të gjësht të internojnë? Po. Në Zvërnec tani. Po, dikur ishte... Edhe, si thuash, ndërtova pikërisht këtë gjë. Momenti që ai fillon dhe përkthen Danten, ferin e Dantes. Do më thënë, është një paralizizm shumë interesant që një latinist i dënuar, një shqiptar, fillon dhe përkthen Danten, ferin e Dantes. Dhe si thua, ishte populli i Dantes aty. Ishte... Dhe ky libër i kushtohet Mark Ndojës? Nuk i kushtohet Mark Ndojës, unë kam marrë atë histori. Faktin që ky njeri e ka përkthyer ferin e Dantes duke përjetuar ferin vet, edhe... Po sa të vogël e paske bërë gërmën, ose mua më kalon sytë. Është botuar në... Po është në anglisht? Në anglisht, është botuar në frëngjisht, është botuar në italisht. Edhe në italisht. Epistolario di Zarata. Dhe është përkthyer edhe botuar edhe në greqisht, kështu që në katër gjuhë. Është një temë interesante në formë epistolari. Atër ti thua Frederik Çoba. Po. Një intelektual është historia e librit, e kuptaj. Ton i fikcion, por që unë kam parasysh gjithmonë atë faktin historik. Atëherë kur të shkoj në Zvërnec tani, pasi të kem lexuar librin, do e shikoj me sy tjetër. Kjo është historia e vendeve që ti nuk e di fare që çfarë historie kanë. Dhe befas një shikim të çon, për shembull, unë kur kam vajtë në Apollonin, pasi kam lexuar Leon Rej, ne kam bërë ndryshe. Se po, okej, okay, shkove në Apoloni, ulesh në kafe, shikon këto gjëra, ta skur të shpjegon asgjë. Libri i yt, Leon Rej, unë kërkova, shkova, kërkova, ku e kishte, ku e ndërtoi, si iku, riakujtoja momentet kur ai e pa nga lart, që se lan të hynte përsëri. Jashtë po, shumë interesante, unë kam përkthyer edhe kujtimet e Leon Rejt. Ishte shumë, jam shumë mik me djalin e tij, Jean Gabriel. Madje ai do të prezantonte filmin e Mitterrandit në Paris, mirë po unë jam këtu i thash, nuk vi dot. Dhe kujtimet e ti janë shumë interesante. Unë një ditë në shpinë e ti për bisedonim edhe më tha, më për kam edhe një do shkrim në anglisht të bëbajt. Ma të regoj, thash, unë. Tha, janë kujtimet. Po këto duhem të përri, thash. Edhe e përktheva i nga anglishtën përngjisht, unë e përktheva nga përngjishtën në Shqip, u botuan kujtimet e Leon Rejt. Dhe janë episode mjaft interesante që zbulojnë njeri unë vërtet edhe jetën shqiptare. Do bëj një pyetje kot fare? Pa lidhje me realitetin, po si ja bën vërtet që boton kaq shumë libra? Kush të mbështet financiarisht? Kush të ndihmon? Sepse ti bën gjëra të cilat janë të paçmim, po kërkojnë para. Po, disa libra i kam financuar vet, disa të tjerë jo. Për shembull, Onufri e ka botuar, domethënë. Mi po, kur boton kështu të drejtën e autorit, ta marrin. Nuk e ke ti. Që nganjëherë preferoj ta mbaj vet të drejtën e autorit. Sepse këto janë paçme financiare, gjithçka që ti bën, është e jashtëzakonshme. Madje tregimi ka shumë figurave të shqiptare të për shembull librin e fundit të Omer Kaleshit nga Gërmazhë, është Rita Petro që e ka bërë dhe botoi. Unë vetëm i thash materialet, u kthye në PDF. E kuptoj, po është një punë e papaguar, një punë pa fund. Nuk jam paguar asnjëherë për këtë punë. Po si bëhet? Nuk ka rëndësi për mua paraja. E rëndësishme është të shkruash që është pasion. Është thjesht një pasion. Asnjë lloj pretendimi artistik në sensin që të jem dikush, jo. Është thjesht pasion. Unë gjithmonë kam botuar vëllime me tregime, kam botuar vëllime poetike, janë 4 vëllime poetike që jam botuar. Edhe kam gati një të 5. Kështu që çdo çast, si thua, çdo ditë është janë idet, janë ngasjet, janë ngjarje që më ngacmojnë për të shkruar.
Nuk e di, unë e besoj vërtet që është kështu, po njerëzve ju duket e pamundur. Po mua besohet, më atje që herën e parë që kam takuar ka qenë 99-ta, unë do intervistoja Kadaren. Ishte një e pamundur gati atëre, nga të vëshëja, një rëmuj, një vajzë e vogël që i shkon në shtëpi atij dhe i thot, "Po pse ty të kanë dërguar?" Dhe nuk të haroj sa mbështetës ishe ti, ambasadori. Po ishim shumë të lidhur me Kadaren, zakonisht gazetarët e ndryshëm që vinin nga bota për shembull. Nga Italia, mbaj mend, erdhi një herë një italian e donte një intervistë, ishte viti 92, me Kadaren. Dhe më thënë, kam qenë gjithmonë i pranishëm edhe duke i mbështetur. Dhe duke shpjeguar Kadaren dhe umorin e ti, kisha këta. Se në fillim njëri u shtanget, po mënyra se si ti e reguloje, ishte... Kanë qenë vite të bukura, vite interesante. Dhe kanë gjelur, ke pasur atë pengun që Kadera se mori Nobelin? Pa, sigurisht, do më thënë, gjithmonë, unë e konsideroj si një nga shkriptarët më të mëdhenj që duhet ta kishte marrë me kohë, por diku ka ngecur kjo gjë. Për shembull, më kam pyetur për shembull tani që u dha çmimi që mori francez i Ani Erno, si shkrimtare feministe, asaj e kanë thënë sepse është vërtet një shkrimtare që ka filluar, ka botuar shumë, jo? Librat të vegjel, jo shumë voluminoz. Mi pa ajo të regon jetë në vetë, për shumë. Pa. Një roman ja ka kushtuar nënës që e kishte Alzheimer. Një roman tjetër ja kushtuar tjatët. Një roman tjetër për dhurnimit saj kur ishte vajzere. Është reale, është. Mardhënive të saj me një djalë të ri. Dhe më dhënë, janë fenomen... Jeta e saj, si të thuash, rezaton në jetën sociale të shoqërisë. Prandaj edhe është një feministe, është në vazhdën e Koletës, e shkrimtarëve si Koleta, Margaret Yourcenar, Marguerite Duras, Virginia Woolf. Ato janë shkrimtare shumë më të mëdha se kjo, dhe nuk e kanë marrë çmimin Nobel. Kështu që edhe Kadareja që është një shkrimtar shumë i madh, nuk e ka marrë, kështu që nganjëherë Komisioni Nobel jep çmime edhe nisur nga një fenomen gjeografik, për shumë është një kontinent që ka një ose s'ka asë një Nobel. Dhe të shpaj. Atëhere, drejtojt. Po këshu, si që ishte edhe me çmimin Nobel të paqës, ju dha së fundi, e kupton, ju dha dy shoqatave ruse që ishin opozitare, pse, sepse është duaj. Momenti politik. Është çështje politike. Janë edhe çështje të tilla që. Që shpjegohen në këtë mënyrë. Po, një kuriozitet kam për Enver Hoxhën. Ka akoma pyetje kështu apo është një kohë e është haruar komplet. Komplet e haruar, nuk ka më kuriozitet. Jo. Kjo letërsia e kohës diktaturës është e zaruar, është e zaruar. E njohin si. Ktu vazhdon, po është për shkak në lindje nuk ka më tema të komunizmi, të këta. E quajnë të zauruar si ka? Të zauruar janë botuar aq shumë sa që tani duan temën sociale, temën e zhvillimit, emancipimit, e gruas, e raporteve njerëzore. Këto janë ato. Sepse është vetë shoqëria, është jeta e shoqërisë. Ndërsa ajo që ka ndodhur përpara është thjesht ja u kanë lënë historianëve tani. Do sa ne kemi ngjecur aty. Ju po, këtu po. Ju po, tama. Këtu jemi akoma, t'i hapim apo jo dosje, t'u bjën, në t'u bi. Për mua... E si e shikon Shqipërin, se ti vjen, ti e shpesh, ti e midis, ti... Si e shikon kur vjen dhe fizikisht? Ka një curi të mirë, e kupton, por gjithë problemi është pavarësisht nga politika evropiane, optika evropiane e shtetit shqiptar është mjaft pozitive, konsekuente, euroatlantike, edhe është në shërbim vërtet edhe Shqipërisë, qëndrimet e saj. Ndërsa në problemin e menaxhimit shtetit ka shumë probleme. Janë probleme që kanë ngelur pa zgjedhje. Edhe si thua është krijuar një lloj kulture e tillë që gjëra që kanë ndodhur mund ndodhin përsëri edhe siç janë aferet çështjet korruptive, si që janë afere që nuk janë zgjedhur, si që shgërdesi, si që kanë qënë ngjarjet e tjera, që janë ngjarjet të mëdha. Në përshumë këtu lidhur një minister frances, përshumë, që ose i gjenë që gruaja e tij ka përfituar nga një njohje me një firmë private e tjera,
ai duhet të japë dorëheqje më një herë. Këtu nuk ndodhin gjëra të tilla. Nuk këtu nuk njihet konflikti i interesit. Kurse në Perëndim, jo vetëm Francë, por në të gjithë Perëndimin, konflikti i interesit është thelbësor. Ti s'mund të bësh me pozitën tënde politike, të bësh afere, të bësh të përfitosh. Mjafton të kesh edhe një apartament që nuk ke deklaruar diçka për shkakun. Iku, mbarove politikisht. Kështu që këto gjëra nuk ndodhin në Shqipëri. Këto duhet të ndodhin. Duhet të mësohet, duhet të fillojë një kulturë e re. Gjë e cila nuk po. Ne jemi ende në një kulturë otomane. Që po e ecin, gjërat po ecin shumë bash në këtë drejtim. Domethënë ai njeriu që u përsolli për në aeroport për të mos u kthyer më në Francë, nuk ja doli të drejtojë shtetin shqiptar? Është vështirë sepse, shiko, Shqipëria është një vend shumë vështirë për të drejtuar. Sepse pati një precedent të rrezikshëm politik, ekonomik, social, i cili ishte Berisha. Berisha për shumë, ne e filluam me Berishën, po ti ishte një politikan tjetër, më paqësor, më i qetë, më larg pamës, që mos të vinte veriun me jugun kundër njëri tjetrin, që mos të krijonte, mos të bësh narcist i pushtetit, të mos vinte pushtetin mbi interesat nacionale, kombëtare, do të ishte gjë tjetër dhe do të krijonte një lloj trashëgimie. Mirë, po guri i parë që u vendos në demokrati, u vendos keq. Dhe, domethënë, ishte një piketë shumë e keqe që u vendos. Mendimi im, nuk e di çfarë do të thuhet më vonë, kupton, dhe çfarë thuhet sot, po është një trashëgimi, kupton, që është e vështirë për ta. Jo, nuk është vetëm mendimi juaj, besoj. Ju jeni në mes të një politike që dhe shikon, e ka parë kështu. Besoj, si në Francë shikojnë ende si një mundësi i rikthimi Berishon, se këtu jo, është absolutisht, është një personazh i mbaruar, kupton. Nuk flitet më për personazhe të tillë. Do Perëndimi do një Shqipëri evropiane, një Shqipëri që të krijojë një kulturë tjetër në fushën ekonomike, sociale, kështu që shpresoj që gjërat do të vinë gradualisht. Kështu urojmë të gjithë. Faleminderit shumë për këtë intervistë, gjithmonë kënaqësi. Oh, faleminderit, ishte kënaqësi sepse pata shumë kujtime nga biseda me juve. Faleminderit. Faleminderit. Ishim me Luan Ramën në një intervistë, siç thash, me njëri që e dua fort dhe kushdo që e njeh e do Luan Ramën. E njeh nga koha që ka punuar në Shqipëri, nga koha që ka jetuar në Paris, e njeh nga të qenit midis dy kohërave, midis dy vendeve, midis gjithmonë, po tregimtar i jashtëzakonshëm. Faleminderit edhe një herë.